Pra neve një vend i pasigurt për sa i përket sëmundjeve zoonotike, kjo na bën të mbyllet dera dhe mos të çojmë dot 1 kg mish në vendet europiane ku gjysma e shqiptarëve janë jashtë kufive. Dhe normalisht edhe për arsyet e nacionalitetit kanë dëshirë të blenë një produkt made in Albania. Pra normalisht ne shikojmë vetëm një sektor i cili ka psuar rritje sepse shkon drejt eksportit. Pra së pari Ministria e Bujqësisë duhet të fillojë të çel eksportet, pastaj të ngrej burime njerëzore ku t'japin asistencë si duhet, ajo që tha zoti Pilku është 100% e vërtet, ku ne të fillojmë të ngrejmë kapacitetet gjenetike dhe të profesionistët të ndihmojnë fermerët për racat që të mbashtojnë. Se normalisht nëse ne kemi atë numër lopësh gjethi, ne marrim 2000 litra qumësh, pra marrim gjysmën e kapacitetit që duhet marrë një racë e tillë që mbashtrohet sot në Europë. Mund të marrë një racë shumë thjesht, pra ne kemi pas një grup, një kompani, një fondacion zviceran, mbi cilën donte të ishte donator për disa krerë lopë në Shqipëri, dhe ata dërguan ekspertët e tyre për të parë se si mbashtrohen lopët në fshatrat shqiptarë, dhe ne i dërguam ato në Korçë, dhe ata ikën të dëshpëruar dhe nuk i sillnin dot kafshët e tyre në fermat tona. Pra normalisht kur flasim për standarde, për ligje, dhe ligjet tu janë shumë të mira, janë ekuivalente me ligjet europiane. Por normalisht kur ti shikon sot që të gjithë struktura ekstensionistëve, pra specialistët duhet t'japin asistencë tek nuk dalin asnjë ditë në punë, nuk shkojnë të prekin si duhet dhe të bëjnë si duhet detyrën e tyre sepse janë të paorganizuar. Normalisht këtë rezultat do kesh. Ky është akoma goxha premtues sepse normalisht ne mund të kemi edhe një situatë akoma katastrofike nëse nuk vjet dorë dhe nëse nuk ndalohet. Dhe të kthehemi një importues 100% siç jemi 100% importues të mishit të derrit. Dhe normalisht importi i mishit të derrit ka kaluar në tre duar dhe në tre duar që çdo kush nga ne e di mirë që mbështetet nga njerëz të cilët kanë interesat e tyre.